Me mira, qytetarë kanë dalë në rrugët e Barcelonës për të protestuar kundër mbylljes 15 ditore të bareve dhe restoranteve me qëllim reduktimin e intensitetit të pandemisë së COVID-19. Protestuesit kanë qëndruar përballë një vargu policësh në godinën qeveritare të vendit. Ata duke mbajtur pankarta në duar kanë thëritur fraza si persona të rinj kanë të drejtë të punojnë dhe kanë gjuetur me vezë se linjë qeveritare. Gjithashtu punonjësit marshuan në rrugët e qytetit duke bllokuar trafikun. Këta qytetarë shprehen se mbyllja e bizneseve të tyre do të shkaktojë një katastrofë ekonomike, si dhe parashikohet një humbje prej 1 miliard eurosh.